do doja të uroj një proces të mbarë, një proces të rregullt, të përmbushen të gjitha standardet të cilat na nderojnë si për imazhin, ashtu edhe për autoritetin e shtetit. Uroj që zgjedhjet të shkojnë marrë mirë në të gjithë Republikën, të përmbushen norma të mirëfillta. Uroj që të fitojnë më të mirët. Janë zgjedhje të rëndësishme, si për nga karakteri politik, ashtu edhe për nga ai lokal. Pres që të zgjedhurit t'i kryejnë të gjitha detyrimet dhe premtimet përpara elektoratit. Kryetar, sot një votim 7 ora që deri tash nuk ka ndodhur. Pse kjo ka u caktuar? Tash ka ngjarje që nuk parashihen, ka çështje të cilat janë jashtë vendimeve dhe parashikimeve tona. Sot është një ditë për mua, po dhe për shqiptarët gjithandej, është ndarë nga jeta kryeministri historik i Shqipërisë, Fato Osmani. Unë e kam pas shok, mik, vlla në ditë të vështira dhe do marr pjesë në varrimin e tij. Kjo ka qenë arsyeja që unë të kryej detyrimin tim në qendrën e votimit dhe të marr rrugën për Tiranë për të marrë pjesë në homazhet që mbahen për nder të kryeministrit Fato Osmani. Faleminderit.